Lajmi se kadastra e Durrësit do të zhvendose drejt Tiranës nuk ka kaluar pa shkaktuar reagime nga qytetarët dursak. Ata shprehen se diçka të tillë e kanë dëgjuar nëpërmjet medias dhe kanë ngelur të habitur nga ky vendim. Sipas tyre, nëse shërbimi i regjistrimit të pronave të paluajtshme do të vendoset drejt Tiranës, kjo për ta është thjesht e papërballueshme, si në kosto që krijon, ashtu dhe në pamundësi për të ndjekur proceset. Qytetarët shprehen gjithashtu se edhe shumë shërbime që mund t'i marrin online janë të pamundur ta për ta, veçanërisht për pensionistët. Kadastra jon prej Tiranës, po ta çojë Tirana çik më poshtë. Ky vendim për mua nuk kërkon jo, do thosh pse? Sepse ne jemi qyteti më i bukur i Durrësit. E të ngresh kadastrin ta çosh në prezë, nuk e di ku do e çoj ai. Unë s'le dot një orar për ashtu, jo më do lej online për kadastrin. Kjo është një gabim shumë i rëndë. Në jetë duhet për gjithë populli për menimin tim, sepse kjo është një diçka që zdi që atë jështë. Gjithë i prekë. Qa të bëjë? Ja, unë kam 2 vjetë që vi merë me kune shpisë. Ja, ja, absolutisht. Ska për të vejë këtu në Tiranë. Ska për të vejë. Ajë nuk është jesë mundë s'kojtë vizitohet në spital atje. Ata se duhet jetë tu në qenë ku janë, si gjithë subjetet të tjera. Më mirë durë të stiki sekretar bashkije ska dhe tiki në Tiranë. Jo që ta qojnë edhe më larkë, po edhe ati ku thanë që kanë quar në prezë, ne nuk shkojmë dotë. Ne kemi punë me kadastrën, gjithë një. Edhe që do të nisen online, jo të gjithë dinë online, unë nuk di për shembull. Edhe që të shkoj të bëj çdo dokument unë me pare, të një avokat, pensionin shumë i vogël, nuk e bëj dotë. Për mendimin tim, është tepër e vështirë për popullin. Ajo është një fakesje madhe për njerëzit këtu që janë fukare një halëgjinë. Në më thënë një i që tikin a Durrësi që është qyteti i dyti kryesor në Shqipëri, është trupi madhe që tiki në Tiranë. Të marrë një fërtetim të vogër që ose që na ilegalizimet, do vesh në Tiranë. Na Tirana, thot a i do vesh në bashki. Më thënë, këtoj duhet t'i qinë afer, t'i kështë bërë zyrat në periferit të qytetit. Ojlajmë, unë nuk di në ojlajmë, mi më këtash. Dinë qunat e rinë, dhe kortja, unë nuk di për ojlajmë. Unë jam e ata telefonat e vjetër. Është shumë e vështirë për shemën që të vete unë në Tiranë, në këtë moshë që kam unë i smurë, të marë një vërtetim. Për legalizime, për shemën, për zdojë punë që të betë. Do vete atje do thonja i ke me një letën në bashki. Do vim për shemën arina, si ku e kanë saktuar ata, do vim këtu të marë të atje s'ka radhë, me fjellë janë shpezime edhe mosha për shemën për vete që se bindot. Do kap një notera që është i regullës, ose përdor do të telefonu. Kështu që është, nuk e dita si kështë, kështë një vendim për shemën që është vendi 2 Durrësi nga Tirana. Du ishtë ishte këtu. Baza materiale e kadastrës së Durrësit u vendos ditën e hënë në drejtim të Tiranës me shoqërimin e uniformave blu, ndërkohë që ende nuk ka një njoftim zyrtar se si do të procedohet në vijim për këtë shërbim kaq shumë të rëndësishëm për qytetarët.